Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se vini në A2CNN. Nis në këto momente ditari informativi mes ditës për të përcjell tek ju më në detaje zhvillimet kryesore të ditës deri në këto momente për ta nisur menjëherë atë që po ndodh e po zhvillohet përpara dyerve të bashkisë kryeqytetit me një protestë e iniciuar dhe të thirrur fillimisht nga Aleanca për Mbrojtjen e Teatrit, por që ka gjetur menjëherë mbështetjen edhe të përfaqësuesve të opozitës. Me kolegët Anesti, Bajramemaj dhe Jul Kasapi do të jem në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Anesti, do duhet të ishte fillimisht një mbledhje e zakonshme e këshillit bashkiak, por që përkoi edhe me orarin të një proteste të thirrur nga Aleanca për Mbrojtjen e Teatrit, apo jo? Çfarë ndodhi më pas? Ka prej më shumë se një ore që po zhvillohet protesta e Aleancës së Mbrojtjes së Teatrit dhe Partisë Demokratike të Rithemelimit. Në këtë protest janë edhe përfaqësues të koalicionit Bashfitojmë, që janë edhe anëtarë të Këshillit Bashkiak, të cilët kanë kërkuar që të futen në godinë e bashkisë, pasi para tyre kanë mbledhje të Këshillit Bashkiak, por edhe do dorëzojnë disa kërkesa për informacion kryetarit të Bashkisë së Tiranës, Rënveliaj. Protesta është thirrur prej disa ditësh nga Aleanca për Mbrojtjen e Teatrit, e mbështetur më pas nga zoti Sali Berisha dhe Rithemelimi. Në këtë protest nuk mungojnë as deputetët dhe anëtarët e kryesisë të Këshillit Kombëtar të Rithemelimit, ku kanë bërë thirrje për dorëheqjen dhe për largimin e Erion Velijet nga kryesia e Bashkisë së Tiranës. Protesta është thirrur në fakt pas arrestimit të disa drejtorëve në Bashkinë e Tiranës, drejtorë të cilët tashmë janë shkarkuar nga kryetari i Bashkisë Erion Velijet, i cili gjatë një takimi me disa të rinj në Bashkinë e Tiranës është distancuar prej tyre, duke thënë se secili nga zyrtarët e bashkisë që nuk bën punën ashtu siç duhet, duhet të largohet nga organizata siç e quajnë zoti Veliaj, Bashkinë e Tiranës, dhe të mbajë përgjegjësi individuale për të gjitha veprat penale për të cilat akuzohet nga çdo lloj organ akuze. Ndërkohë, zyrtarët e lartë të Partisë Demokratike të Rithemelimit janë duke vijuar me thirrjet e tyre për largimin e Erion Veliajt. Edhe rruga përballë bashkisë është e bllokuar, ku qarkullimi tashmë është ndërprerë i makinave, ndërkohë forca të shumta policie po janë në terren për të gjithë marrëvajtjen e kësaj proteste, për të mos lejuar incidente për hyrjen e personave të paautorizuar në bashki. Por protestuesit kanë qelluar me vezë dhe me mollë dhe rrush godinën e Bashkisë së Tiranës, ku ka pasur edhe goditje ndaj forcave të rendit her pas here, por edhe hedhje të shisheve me ujë ndaj tyre. Ende po vijohet me të gjithë fjalimet e zërave të ndryshëm nga Aleanca për Mbrojtjen e Teatrit, ku kërkesa kryesore është largimi i zotit Veliaj nga Bashkia e Tiranës. Edhe zoti Noka, edhe zoti Bardhi, por edhe e bia e zotit Berisha, Argita Maltezi, kanë pas emrusin e përbashkët i largimin e Erion Veliajt nga Bashkia e Tiranës. Megjithatë e kemi mësuar që nuk ka largim me protesta, do të shohim se çfarë do të ndodhë më vonë. Ti tha pak më parë që policia është aty për të shmangur momente tensioni, të cilat nuk kanë munguar më herët. Më zhvendose tek Jul Kasapi për të parë pak edhe masat që policia ka marrë për mbarvajtjen e kësaj proteste, për post tensioneve të pak momenteve më parë, tani gjithçka duket e qetë, apo jo, Julian? Denisa, faktikisht policia fillimisht mendoi se do duhej vetëm një kordon efektivësh, por me sa duket tashmë kanë mbërritur dhe efektivët e forcave të ndërhyrjes së shpejt. Është dhe drejtori i policisë së Tiranës, i cili ndodhet në afërsitë të dyerve të bashkisë për të ndjekur nga afër dhe të gjithë këtë protestë, ndërkohë që kanë mbërritur dhe forca tjera speciale, faktikisht kjo edhe pas tensionimit të pak minutave parë mes protestuesve dhe efektive të policisë. Një pjesë e tyre hodhën molla në shenjë simbolike, por kjo edhe për shkak të arrestimit të rrjetit mollës. Rikujtojmë edhe një herë dosjen e nisur nga prokuroria e posaçme për sa i përket dosjes së quajtur 5D. Megjithatë, tashmë situata duket e qetë, ka efektiv forcave ndërhyrjes së shpejtë, të cilët po mbrojnë hyrjen kryesore aty ku dhe ku këshilltarët e opozitës tentuan pak më parë që të hynë në Bashkinë e Tiranës, por që nuk u lejuan. Në mbrojtje të gjithë efektivëve të komisariateve, tashmë janë dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Deri në këto momente situata duket e qetë, megjithatë do të vijojmë të ndjekim për të parë më shumë, por rikujtojmë edhe një herë se ka dhe efektiv, siç mund ta shihni, të forcave speciale, të cilët janë nga dishmëri
të cilët janë nga dëshmëri, nëse situata do të përsipitojë. Gjithashtu, siç ju thash pak më parë, është dhe drejtori i policisë së Tiranës Tonin Voca, i cili ndodhet në ngjarje për të monitoruar protestuesit dhe shpresojmë që mos ketë përsipitim të situatës. Dakor, gjithsesi, protesta vjen dhe shohim edhe në pamje që gjithë bashkia e Tiranës është e rrethuar tashmë dhe nuk lejohet kalimi i qytetarëve. I pranishëm në këto momente, pra protestës i është bashkuar edhe kryetari i Partisë së Lirisë zoti Ilirmeta dhe duket se qendresa do të vazhdojë. Ne do të jemi me pamje të drejtë për drejta për të përcjellë çdo zhvillim minut pas minuti dhe lidhjet her pas hershme me gazetarët tanë. Megjithatë